shkruan Sokol Pepushaj, që Edi Rama është anti-amerikan, kjo dije nga shqiptarët prej kohësh, kjo fjalë është bërë më e përdorshme se në kohën e diktaturës. Edhe sot si atëherë shpreha konsiderohet patriotike zyrave të shtetit, ku ai duhet të bëjë nacionalistin. Kur babloku raporteve të shtëpisë së bardhë për Shqipërinë u vë përballë hartime të nivelit për mua ka vetëm një raport ndërkombëtar të thellët besueshëm 100% për ecurinë e vendit. Raporti i progresit të Shqipërisë nga Bashkimi Evropian, anti-amerikanizmin e publikon si patriotizëm, si vlerë. Kjo shprishje mendore e kryeministrit dhe ajo shpreha qend letlein, karvanit e ecë përpara nuk do hynin në analizën tonë, nëse do ishin shpikje vetëm me Edi Ramos e Taulant Ballës, dyshes që kanë kapur për kapistre këtë vend prej 10 vjetësh. Do mendonim ja u çmendën, do ikin e vinë të tjerë, po të tjerët janë. Pasardhës mund të bëhen para ardhësit. Prandaj babloku është në rrugën e vet anti-amerikan si Saliu dhe Iliri. Të bashkuar ndihen më larg greminës, i druhen përplasjes me drejtsin, prandaj e luftojnë. I druhen këmbgulljes amerikane, prandaj urrejnë. Ndihen të braktisur, të sulmuar, të plagosur, ndaj sensorët anti-amerikan i mbajnë ndezur dhe i kanë të ndjeshëm. Sapo më vjen në mend Lulzim Basha që nxori nga xhepi në parlament çelësa të një makine mbushur me euro nga droga dhe u bëri me gishtë të shkojnë pas 3 ditësh ta presin në Durrës, ma prishi artikulimin kori i deputetëve. Sali lidhe klyshin. Po ç'bëri Saliu? Makina erdhi, parat u numruan, por pa dëme. Këtë ja skafshojnë qend as ligji. Po Kalian ku është? Saliu e nxori jashtë oborrit, i dha ushqim dhe një kalibe miliona dollarësh që këtë nga fshati ynë i themi vil. Pasi vari në gjoks në ngratën, mori zyrtarisht timonin e opozitës për të parakaluar bablokun që i kanë zënë syt lesh në pushtet. Megjithatë mund të kemi paradokse. Nëse një vendim gjykate e ringjall Lulzim Bashën ja merr vulën Saliut e bëhet kakulari, kraj djathi Edi Ramës për të lëruar djerrinat ku fara antiamerikane mbin me pak shërbime. Pra të gjithë jetojnë me frikën për nesër. Shqiptarët si europian që janë, si kurioz që janë, si dëshmitar të çmendurive më paradoksale të historisë njerëzore, e tundin në përmendime betimin e Metës, Berishës, por edhe veprimet e Ramos se qend lehin e ecin përpara. Kjo është e vetmja varkë e tyre në oqeanin plot dallg të kësaj vjeshte të vështirë. Kjo sjellje ndoshta është kodik ballkanik për diplomatët, por jo për shqiptarët. Këtej secili e din se Edi Rama ka qenë antiamerikan në UBS-ot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.